Një ngjarje e rëndë është regjistruar mbrëmjen e së martës në një nga plazhet e Golemit në Durrës. Një 61 vjeçare pushuese nga Slovakia ka ndëruar jetë pasi dyshohet se është mbytur aksidentalisht teksa lahej në det. Policia vendore në Durrës saktësoi se rreth orës 19:30 në Golem dyshohet se duke u larë në det është mbytur aksidentalisht shtetasja me inicialet M.J., 61 vjeç e banuese në Slovaki. Grupi hetimor nisi punën për sqarimin e rrethanave të plota të shkaku të kësaj ngjarje të rëndë që i mori jetën pushueses.